Në këtë temë do trajtojmë veçoritë e jetës ekonomike në trojet arbërore. Feudalizmi arbëror dhe veçoritë e tij. Prania e pronës private në fshat krijonte kushte për diferencim pasuror. Kështu, individ dhe familje të caktuara u pasuruan duke u shndruar në pronar të mëdhej që përbëjnë dhe feudalët e ardhshëm, të cilët u pasuruan si në saj të blerjes së pronave nga pronar më të vegjël, ashtu dhe nga dhënia në administrim e më pas në trashëgimi të pronave nga ana e pushtetit perandorak bizantin. Një pronar tjetër i madh pronash ishte sidomos kleri ortodoks dhe diçka më pak ai katolik. Kishat fillimisht dhe manastire, duke filluar nga shekulli i 10, u bën pronar të fuqishëm tokash. Dokumentat më të vjetra që flasin për bujqit në Shqipëri takojnë fillimin të shekullit 11 dhe janë 2 diploma të lëshuara nga perandori bizantin Vasili II, njëra më 1019 dhe tjetra në 1020, me të cilat ai ripohonte numrin e parikëve, pra të bujqve laik, dhe klerikëve, bujqeve murq, që kishin pasur edhe më parë kryepeshkopi i Ohrit dhe peshkopët të ndryshëm që vareshin prej tij. Në këto 2 diploma përmenden dhe disa peshkop të Shqipërisë. Aty thuhet për shembull se perandori bizantin i njihte kryepeshkopit të Ohrit të kishte 30 parik dhe 40 klerik, peshkopit të Beratit 40 parik e 40 klerik, peshkopit të Glavenicës, pra të Ballshit 40 parik dhe 40 klerik, peshkopit të Kasturit 30 parik e 40 klerik, peshkopit të Cernikut, pra të Çermenikës 15 patrik e 15 klerik, peshkopit të Himarës 12 parik e 12 klerik, peshkopit të Butrintit 12 parik e 12 klerik. Ky material është marrë nga Historia e Shqipërisë e vitit 1973. Gjatë shekullit të 11, sistemi i dhënies së pronjeve, që përbëheshin nga një sasi toke dhe nga një numër i caktuar ekonomish fshatare, mori përhapje të gjerë dhe në trojet arbërore. Fillimisht dhënia e pronjeve ishte në administrim, por në shekullin e 13 dhe 14 pronia ishte bërë pronë e atij që e kishte marrë në administrim, duke krijuar kështu premisat për krijimin e pronave të mëdha feudale. Një evolucion i tillë i pronjave bëri që tashmë krahas fshatarëve pronar të ngastrave të shfaqen pronar të disa ngastrave të quajt të fortët apo të fuqishmit, të cilët në mënyra të ndryshme shtonin tokat në pronësi të tyre në dëm të pronarëve të vegjël dhe të tokave të bashkësive fetare. Ajo pjesë e këtyre pronarëve që përqendruan sasi të mëdha toke krijuan familjet feudale arbërore. Në sistemin feudal arbëror ekzistonin paralelisht prona e fshatarit, pronar ngastre, pronat e bashkësisë fshatare, fshatarët pa pronë, nga të cilët një pjesë e merrte nga feudali një ngastër toke në përdorim kundrejt detyrimeve sipas marrëveshjes që mund të bënte, dhe një pjesë tjetër punonin me mëditje në tokat e feudalit kundrejt shpërblimit për punën e bërë. Në pikpamje të mënyrës së krijimit të pronave dhe pasurive që zotronin feudalet arbëror, dallonin nga ata jashtë perandorisë bizantine, pasi burimi kryesor i pronës së tyre feudale u bë pronia e dhënë në përdorim nga perandorët bizantin, por që me kalimin e kohës u bë e trashëgueshme. Dhënia në administrim e pronjave krijonte mundësi pasurimi për administruesit e tyre, duke u dhënë mundësi të blenin prona të fshatarëve që falimentonin, por dhe të bashkësive fshatare. Kjo pronë e blerë e bashkuar me pronjen e dhënë përbënte bazën e pronës feudale arbërore, që me lindjen e elementeve të para të ekonomisë feudale të shekullit të 9 deri në pushtimin osman, bashkësitë fshatare ishin në konflikt të vazhdueshëm me feudalet, pasi çdo zmadhim i pronës feudale bëhej në kurrizë të pronave të bashkësisë fshatare dhe të pronës private të fshatarëve. Në këtë përballje fituan feudalet, sidomos në zonat fushore dhe kodrinore, ndërsa në zonat malore bashkësia fshatare dhe fshatari pronar mbijetuan pavarësisht reduktimit të pronave të tyre në favor të feudalëve. Dëshmi e zgjerimit të pronës feudale në kurrizë të asaj private dhe të bashkësisë është fakti se nga shekulli 11 prona feudale përbënte shumicën e pronave mbi tokën dhe siguronte shumicën e prodhimit bujqësor.
Një veçori tjetër e feudalizmit arbëror ishte mënyra e administrimit të pronës, pasi feudalizmi arbëror ishte një feudalizëm patriarkal, familjar, gjë që pengonte krijimin e pronave të mëdha feudale. Shkallën më të lartë, feudalizmi arbëror e arriti me krijimin e principatave feudale në shekujt e 12 deri në shekullin e 15. Zhvillimi i zejeve dhe tregtisë. Pozicioni i favorshëm gjeografik, kushtet e territorit dhe të klimës në trojet arbërore, favorizonin zhvillimin ekonomik dhe të tregtisë. Një zhvillim ekonomik, krahas buqësisë dhe blegtorisë si dega bazë e ekonomisë mesjetare, morën dhe zejet e ndryshme, tregtia e brendshme dhe ajo e jashtme. Ndër zejet më të përhapura në këtë periudhë ishin ato që prodhonin objekte prej metali, si vegla pune, armë, stoli e tjerë. Në këtë drejtim u shquan qytetet e Prizrenit, Shkodrës, Durrësit e tjerë. Zeje të tjera të zhvilluara ishin ato të përpunimit të lëkurëve, prodhimit të veshjeve, prodhimit të mëndafshit, punimeve në dru, prodhimeve të stolive prej ari dhe argjendi, ku shquhej më së shumti qyteti i Prizrenit. Në disa prej qyteteve të Kosovës, e cila ishte e pasur me minerale, zhvillim të veçantë mori përpunimi metaleve si plumbi, hekuri, ari, argjendi e tjerë. Ku dallohen qytetet e Prizrenit, Novobërdës, Zveçanit e tjerë. Një presë e prodhimeve të zejtarisë ishte destinuar për tregun vendas, por kishte lënë të para dhe prodhime të cilat eksportoheshin në vende të tjera brenda dhe jashtë hapësirës bizantine. Zhvillimi dhe rritja e zejtarisë bëri të nevojshme organizimin e zejeve sipas profesioneve në esnafe, të cilat ishin korporata të organizuara mbi bazën e hierarkisë, duke patur në krye mjeshtrin dhe pas tij vinin mjeshtrit, kalfët dhe qerakët, të cilët ishin në rolin e punëtorit. Esnafët kishin statutet e tyre, të cilat përbënin edhe mënyrën e drejtimit, të drejtat dhe detyrimet e antarëve të esnafit. Rritja e prodhimit të produkteve bujqësore dhe blegtorale, lëndëve të para dhe prodhimit të disa zejeve, i dhan hovë zhvillimit dhe rritjes së tregtisë së brendshme dhe të jashtme. Tregtia e brendshme zhvilloi kryesisht në marrëdhëniet e këmbimit fshat-qytet, por dhe në bazë të zonave dhe krahinave nëpërmjet tregjeve krahinore që zhvilloheshin në ditë të caktuara. Fshati furnizonte qytetin me produkte bujqësore dhe blegtorale, si dhe zejtarinë me lënë të parë, ndërsa qyteti furnizonte fshatin me produkte të gatshme të prodhimit zejtar, si dhe me mallra e produkte të ardhura nga tregtia me vise të tjera. Një pjesë e panajireve dhe tregjeve zhvilloheshin në ditë festash fetare, si ditë pushimi ose dhe pranë kishave e manastireve, si vende ku grumbulloheshin më shumë njerëz. Tradita e panajireve zonale ka mbërritur deri në ditët e sotme si një traditë shumë shekullore. Tregtia me jashtë eksportonte kryesisht produkte dhe lënë të para si krypa, vera, drithrat, leshi, lëkurët, dylli, mëndafshi, kuajt e tjerë. Tregjet kryesore për eksportet arbërore ishin Venediku, Raguza, sidomos për drithrat dhe krypët, të cilat shpesh rivalizonin midis tyre për të pasur përparësi në furnizimin me to. Ndërsa importet kryesore për tregun arbëror ishin mallra luksi, veshje, erza, bizhuteri e tjerë. Tregtia me jashtë ishte e favorizuar nga prania e porteve të shumta të Bregdetit arbëror, si Vlora, Durrësi, Spinarica, Shëngjini, Ulqini e tjerë. Ndërkohë që si artere kryesore e tregtisë nëpërmjet tokës ishte rruga Egnatia që lidhte Durrësin me Konstantinopolën që në shekull e dytë para erës së re. Dëshmi e rolit të madh që luante tregtia me trojet arbërore është prania e konsujve venecian dhe raguzian në qytetet porte arbërore dhe rivaliteti midis Venedikut dhe Raguzës për dominimin e tregut arbëror. Zhvillimi i madh i tregtisë bëri që disa porte të specializoheshin për produkte të caktuara, si Vlora, për berhanat dhe erzat, Spinarica dhe Pirgu, të cilët lindën si porte në këtë kohë për eksportin e krypës dhe drithrave, duke qenë pranë rajoneve që i prodhonin ato. Zhvillimi i tregtisë ndikonte në marrëdhëniet e trojeve arbërore,
jo vetëm me vizat të tjera të hapësirës bizantine, por dhe me vende të largëta si ato të Afrikës Veriore, lindjes së afërme dhe një pjesë tjetër të kontinentit evropian. Bashkë me mallrat të importuara, hynin në trojet arbërore dhe mënyra jetese, ide, art dhe kulturë e këtyre vendeve.